sot keni prezantuar ushqimet tradicionale ulqinake. Atëhere, Merafina. po, atëhere për shikuesit e televizionit dhe shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, na thoni cilët janë ato ushqime tradicionale që prodhohen në Ulqin. Ma përhepoj përshtes mi se kini ardhur në Ulqin. Unë jam kryetari i shoqatës gastronomike të Ulqinit. Jena formu para 4-5 muaj, jena formu pak vonë. Është shumë vonë bele, se unë kam prit më formu brezi para meje. Se kur e lidhim këtë profesion gastronomia është një art edhe shkencë. Merë vesh se Franca ka formu akademin me 1927. E në tek e ba mi shoqatë vogël to. Por i kënë në pleqë tonë, partë tonë, në këna një pasuni e paqmushme me vlera ushqimore. Edhe shtu, sot e kemi organizu ushqimin Ulqinit me rëfina. E kena si fillim e tjene, e kena Ulqinin, një grup Ulqinak si kanë punu, atë kena anën e malit, fantazit. Djetë cila grup ka me të vërtet specialitet e veta. Por një kosenala pjesë e Shëstanit e ka pak ma interesant. Se në pjesë e Shëstanit po s'ka jetu Helena në 13 shekull, 2 muse e ka zanë bora në malet e Rumis. Edhe shtune si ushqimi e ka danë rushime për i tjerve. Por përgjithësi, Ulqini është, në shkena Ulqin tanë, Ulqini ka një pasunit me kullushme me ushqim tradicionale të vendit tonë. E besojnë se kam u zhvillu e s'kena me elan me tretë. Ju këtu keni prezentuar disa lloje ushqimesh. Cilët janë ato? Na kem tune 100 lloje ushqimit. Edhe unë tana vetë me shkrim me të lanë se unë... Më kryesore? Kryesore punës është peshku, qingji, mishi qingjit, mishi ellit, kena edhe vot, pulat, targjana, kena mënyrë, po ka dhe perimet, ka pitet ndryshe, kena tava, shumë tava ndryshe, se jeni popular me tava të gjysheve. Por Ulqini në Kukus se ka ba me ditë, na kena shumë tava mira e shumë rekla. Kena amërzina, kena pjesa orientale si ka met, ka Ulqin, si is baklava, si ashtë sarelia, halma, por refi se kanë pas e tradit. Na kena pas perpeqin, na kena pas pritet me kumuj, na kena pas edhe shtu me rralla e mas përse që janë boja gjimir dhe një shenjë ushqimes, si janë me të vërtet pregaditna në mënyrë tradicionale tonat, si edhe na i kena punu, si kanë punu dhe kur plejs tonë. Vetë s'kena mund me prezentu në mënyrën e tyne, se luksi ka shku, ka ndru naturisht. Se jeta jeme, unë ka ndru tri kategories gastronomisë. Vjetën teme ka kjenë ushqimi tradicional i Francës i pasave në shushim. Elegantja i ka me të Grekut, luksu i ka me të Romes, por delikatesi i Francës është i pasave në shushim. Edhe në kohën teme, 70-at ka kjenë tradicional kuzhina franceze, deri me në 80-ën dhe shka, atë ka kuzhin de novell. Kuzhin de novell ka banda në ushqime. Go aty jena në sot, me prezentimin tonë ushqimit të moshme, për kuzhin de novell. E mes kuzhin de novell doli kuzhin modern. Kja kuzhina modern nuk ka hap vendeve tona, por nuk e shap, edhe s'kena bale nevoj hala, s'kena në gjenje. Por adha ta si e podrojnë në për Evropë, ata donë me marë ka 4-5 me gjithë, ka një, e nuk dinë asë shka hanisa, do me një ka me njerë me shëllpyje një tavëllin. Ka që ishe komplikume. Atëhere, cilin ushqim do të na preferoshi neve të tovarve? Që unë, hajse po shkofshë, historikisht, një ushqim ishtë maj vjetrin botë. Ushqimi maj vjetrin botë, ishtë shumë interesant, si ka dalë zjami, ka dalë qingji pjekun. Edhe mishi pjekun është ma i vjetër. Me gjithë se na nuk e podrojnë ma shumë sa marësia male. Marësit e podrojnë male edhe sot kanë fërligun me tradi. Po dhe na podrojnë pjesën Shëstanit edhe pjesën to. Kena peshkun në furë, peshkun e ba me voje, me vere, me gjana edhe të në furë, edhe kena shumë të gjana që janë po e gjithë gatë. Por amërësina, sarelia, mizon sarelia, baklava, tërspigjet, halvat, ta në orientale, por ata mesin tradicionale, mes 200 vjetëve, gjithë la gjamë me tradicionale. Kena, se gastronomia është shkenë, si thava, po është edhe artë.
Arti me të vërtet kur e prezanton, kuzhinieri e prezanton bukurinë e ushqimit, është art. E shkencë ja përmjet fizikës, kemisë edhe historisë natyrore. Teoremat janë ishte recetat, a filozofia e saj është gastronomia.